Të nderuar familjarë të dëshmorëve, veteranë të luftë, të nderuar përkras të BDI-së, të dashur bashkëshqetarë, secili nga ne ka historinë e vetë të përfshirjes në BDI. Për mua ka qenë një përfshirje krejtësisht e natyrshme. Si ish luftar i UÇK-s, Alian Vetin e kisha komandant. Sot e kam kryetar. Më parë, a ishte komandant i luftëtarve. Tash e kemi kryetar të gjithë, se cilin nga ne. Kemi ecur shumë për para. Tani, se cilin nga ne ka mundësin të i bashkohet kryetarit për të vazhduar më tej mbi ato që kemi arritur me mund. A jemi të gjithë gati për një tjetër betejë? A jemi gati që së bashku të i përgjigjemi me një po të fortë thirrjes së kryetarit për një tjetër betejë për të gjithë shqiptarët? Kumanovën, Likovën, Slupçanin, Haraçinën, Hasanbegun, Shkupin e Vjetër dhe gjithë zonën 2. Por të dashur miq, këtë mision të ri nuk e shoh si një karrierë politike, por si një dëshirë që shqiptarët të jenë gjithnjë e më të fortë në institucione dhe në ekonomi. Dhe ka vetëm një parti që ditë të luftoj për interesat e shqiptarve. Ajo është BDI-ja e Alia Metit. Ajo është BDI-ja juaj. Në këto zgjedhje po prezantojmë 5 përbetime si kushte pa të cilat nuk mundet. Një nga këto është vendosja konsensuale për të gjitha çështjet në të cilat shqiptarët kanë interes. Në këtë çështje kemi bërë shumë hapa përpara. Gjithashtu jemi të pranishëm në të gjitha hallkat e sistemit. Por Bashkimi Demokratik për Integrim beson se shqiptarët nuk duhet të mjaftohen me kaq. Tash të dashur vëllezër e motra, ka ardhur koha për një vendosje konsensuale në të gjitha institucionet qendrore për të gjitha çështjet në interesin tonë. Duhet të jemi më të fuqishëm në këto zgjedhje dhe të punojmë për përfaqësim proporcional, jo në disa, por në të gjitha organet shtetërore. Për të arritur në këto nivele, në këto zgjedhje, duhet të marrim pjesë të gjithë. BDI ka bërë realitet punësimin e shqiptarëve në administratë. Tani ka ardhur koha të punojmë që shqiptarët të ecin përpara, të promovojnë në pozicione më të larta. Këtë mund të realizoj vetëm Bashkimi Demokratik për Integrim. Këtë mund të realizojmë së bashku. Le ta fitojmë këtë betejë bashkë me njëri tjetrin, bashkë të gjithë shqiptarët, bashkë me Alia Metin, bashkë me BDI-n, të luftojmë sërish me votën tonë, bashkë vendosim.